edhe të topën e fshatit rrugës. ish breshti i kanë dhënë të vlerë të jashtëzakonshme. Ne më mend tu kemi qenë me Florën, kemi qenë çara të vegjël që vinim për rrushin e kooperativës. Edhe që se mendonin kur që ai qytet joni i vogël do bëjë një zemër e madhe për gjithë njerëzit. Ndaj dhe më vjen mirë Grigor Cilka ka qenë mësues në shkollën e parë shqipe të vajzave në Korç. Edhe emri është shumë dinjitos, që është ajo që rruga si ishte dinjitoze. E tani them që kemi një rrugë, po është dinjitoze sa dhe emri i madh i mësuesit të shkollës parë shqipe të vajzave në Korç, Grigor Cilkës. Ndaj dhe dua tani vetëm që ta mirëmbajmë. Kemi akoma disa punë për të bërë, disa punë do i bëjnë familjet vet kur janë puna ke kangjëllat apo ke dekorimi edhe tek mirëmbajtja. Ndërkohë që tani që është vënë ndriçimi lehtë, tani që sahatët janë sistemuar nga shtrati i rrugës në anë të rrugës, sigurisht do vinë kolekte ujësielli që sigurojnë që gjithë sinjalistika aty dhe gjithë kutia mbrojtëse të vendoset. Po do ju kërkoja të gjithëve, rrugët janë me kanalina poshtë, nuk ka nevojë ta çajmë rrugën për të futur një fije ose një kabull ose një fibër optike, pra gjithë infrastruktura ekziston. Duhet vetëm me mirëmbajtje. Po e mirëmbajtëm, vazhdon rritet vlera e pronës. Ndaj dhe me ZIPRES që në këtë komunitet vazhdojmë me rrugët e tjera, mbarojmë rrugën e Agallarëve, nëse bëjmë edhe çollaka tani siç e kemi plan këtë vit, sistemohet e gjithë pjesa ndërmjetme. E kujtoj ankesën që kemi pas gjithmonë. Si jemi as Farkës, nuk kemi as Tiranës. Edhe gjithmonë duhet si ajo zona kufitare ku se ka as ky shtet as ai shtet. Zona mes dy trarëve që është me groba dhe askush nuk kujdeset. Kështu që tani nuk kemi më kështu zonash. Edhe gjithë ato pjesat e ndërmjetme që kanë qenë mes ish komunave dhe ishnjësive bashkiake, me këtë trajtim trajtohen njësoj si gjithë pjesët e tjera të qytetit dhe siç edhe vetë. Për pjesën e natyrës jemi gjithë katunar, për pjesën e cilësisë asfaltit jemi gjithë qytetar, edhe kështu duhet ta mbajmë gjithë të punë. Shumë faleminderit gjithë nga zemra. Edhe më vjen mirë që edhe ata që kanë bosh shtëpia dhe që mund mendojnë ndryshe nga ne si familja Noka, besoj fort që mas Molotovit kur kthehen në shtëpi të bukura, do shijojnë punën e bashkisë dhe do kuptojnë që puna është shumë e vlefshme se dhuna, me ecë përpara shumë më e nevojshme se sa me shku mrapa. Dhe me bashkëpunu me njëri tjetrin shumë herë më e dobishme për qytetin sesa me i vonë stërkombësha njëri tjetrin. Kështu që me ZIPRES tani që vazhdojmë përpara, do vim për një rrugë tjetër. Shumë faleminderit për mikpritjen. E di që sot ka 100 ca aktivitete, po do na ftoni ditë tamam që të bëjmë një fest, si ato festat që bëjmë me gjithë komunitetin, ku të nivemi çik më shumë. Edhe besoj që me gjithë shokët që dinë me gatuar dhe dinë me nasajdis, do na shtrojnë një fest kështu të madhe komunitare. Ndoqëm inspektimi në rrugës Grigor Cilka në Sauk nga Krye Bashkjaku Veliaj, për të cilin sot u zhvillua një protest për largimin e ti nga posti Krye Bashkjakut para ambienteve të bashkis. Protesta e radhës kjo nga rithemelimi, ku nuk munguan sërish lëndët piroteknike dhe përplasja me policinë e shtetit dhe policinë bashkjake. Të cilat a i përmondi, Veliaj i përmondi në takimin që zhvillua me banorët e Saukut, po, letë bëjmë edhe njerë një përmbledhje të gjithë shka e ndodhi në protestën e ditës së